Ambasadori i OSBE-s në Tiranë Roning paraqiti sot raportin për Shqipërinë përpara Këshillit të Përhershëm të OSBE-s në Vjenë. Raporti ka prekur pikat kryesore të aktualitetit në vendin tonë për gjatë vitit të fundit, ndërsa një vëmendje të veçantë ka marrë sistemi i drejtësisë dhe korrupsionin në nivelin e lartë. Raporti paraqitur nga Roning tekson se korrupsioni në gjyqësor është kthyer në pengesë themelore për demokracinë në Shqipëri, duke u referuar dhe reformës në drejtësi. Raporti veçon se ka një përplasje mes Ministrisë së Drejtësisë dhe Këshillit të Lartë të Drejtësisë, ku theksohet se presidenti akuzon qeverinë se po dobson pavarësinë e gjyqësorit. Pranohet gjithsesi në shkallë kombëtare dhe ndërkombëtare se korrupsioni në gjyqësor është një nga pengesat themelore për një demokraci plotësisht funksionale në Shqipëri. Megjithatë, reforma në drejtësi është bërë gjithnjë më shumë një çështje përplasje e hapura mes Ministrisë së Drejtësisë dhe Këshillit të Lartë të Drejtësisë, kryesuar nga presidenti i Republikës, i cili për çështje si masa disiplinore kundër gjyqtarëve dhe kompetencat e presidentit në lidhje me gjyqësorin, ka akuzuar qeverinë se po përpiqet që të dobësojë pavarësinë e gjyqësorit. Në raport theksohet se nismat e ndërmarra nga ana e qeverisë në këtë vit të parë të saj, veçanërisht aksioni antikanabis në Lazarat, si tendarja e re administrative territoriale, i dhanë Shqipërisë statusin e vendit kandidat për NBE. Më të dukshmet ishin arritjet në hapat e hershëm kundër kultivimit të drogës, përpjekje e suksesshme për të rivendosur kontrollin në Lazarat. Qendra famkeqe e kultivimit dhe trafikimit të kanabisit është pasuar nga operacione të ngjashme në zona të tjera të vendit. Qeveria po ashtu ka dëshmuar qëndrueshmërinë në drejtimin e një reforme strategjike dhe ajtë të domosdoshme në strukturën e një qeverisje vendore. Ky vrut çoi në arritjen më domethënse gjatë periudhës së raportimit vendimin e Këshillit Evropian në qershor 2014 për t'i dhënë Shqipërisë statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian. Në veçantë, raporti nënvizon faktin se asnjë prej zyrtarëve të lartë akuzuar për korrupsion nuk është dënuar nga ana e drejtësisë. Referuar kësaj raporti OSBE-s shprehet se duke u nisur nga vrasja e ish bankierit Artan Santo dhe skandali të vjedhjes në Bankën e Shqipërisë, sistemi i drejtësisë në Shqipëri është i brisht. Në raport flitet edhe për pavarësinë e gjyqësorit, duke u shprehur se ekziston një betejë politike mes mazhorancës dhe opozitës, ku sipas raportit secila palë akuzon tjetrën se po përpiqet të marrë apo të mbajë në kontroll entet të caktuara për arsye politike.